Okej, atëherë, çfarë lloj dimri po prisni, për sa I përket aspektit politik, ekonomik, apo edhe në një kuptim më të përgjithshëm? This is the most difficult part, and again, with the open Balkan, we have a bit more. Kjo është pjesa më e vështirë. Dhe sërish me anë të Ballkanit të Hapur, ne kemi pak sa më tepër hapësirë për të marrë frymë, sepse mund ta ndihmojmë njëri tjetrin. This crazy moment of confusion because of the grain. Serbia na ndihmoi neve në momentet e konfuzionit të madh, kur kriza e furnizimeve me grur sapo kishte nisur, dhe shtetet që eksportojnë, si në rastin e Serbisë, bllokuan të gjitha eksportet. Tregtarët shqiptar kishin kontraktuar një sasi të madhe nga prodhuesit serb, dhe presidenti Vučić na hapi rrugën për shkak të Ballkanit të Hapur. Ai I hapi rrugën për ne dhe për Maqedoninë e Veriut. Ndaj edhe për tregtarët tan furnizimi me grur serb nuk kishte më një problem. So for our traders getting the grain out was not a problem anymore. So it was something valuable at that moment of time. Pra kjo ishte diçka që pati shumë vlerë për ne në atë periudhë. E njëjta gjë edhe me mekanizmin kundër zjarreve dhe fatkesive natyrore. Ne kemi krijuar një mekanizëm të përbashkët. Duam ta ndihmojmë njëri tjetrin. Dhe unë mendoj se e njëjta gjë do të aplikohet edhe në dimër, nëse gjërat do të bëhen vërtet të vështira. Also in the winter, if things will get really very difficult.